بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، të gjitha lavdit, falëndërimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Zotin tonë falëndërojmë, prej tij falë dhe udhëzime kërkojmë salavatet dhe selamet, përshëndetjet më të mira mbi pejgamberin tonë të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo muslimani i cili e ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëzhgjues, do të ndajmë disa minuta në vargun të cilin kemi filluar mbi shpjegimin e fjalëve të Zotit subhanahu wa taala. Jemi në vargun e tefsirit në surën Ali Imran, surja e dytë pas surës Al-Baqara, për ngjatësia që i ka zbritur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam duke qenë në Medinë, sipas një numri të madh të dietarëve mufesira, ka zbritur në vitin e 9 të Hijrit, nga Hijreti Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, që i bije dikon 2 vjetë para se me ndru jetë Muhammedi sallallahu aleyhi sallem. Kjo sure, filimi pra gati 100 ajet që i par, ka të baje me krishterët dhe jehudit, të cilët erdhen të Muhammedi sallallahu aleyhi sallem për ta polemizuar se Isa aleyhi sallatu sallam është djali Zotit. Hasha wa kella, i madhështë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj kjo sure, qysh nga hyrja deri në ku të vim të ajetet me lejnë Allahu te bareke ve teala, do ta shohim se si Allahu xhelle xhelalu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i zbriti ajete për ta mbrojt akaidin, tauhidin, imanin e Zotit xhelle xhelalu, se Zoti xhelle xhelalu s'ka djal, s'ka gruje, s'ka Allahu xhelalu nevojë për asnjë sen. Krijesat janë nevojtare ndërsa Zoti xhelle xhelalu është i pavarur. Mirpo ajetet të cilat e fillojnë surën kanë në to një lloj parahyrje në temën të cilën do ta zbret Allahu subhanahu wa taala. Përfunduam në ligjëratën e kaluar tek ajeti 25 i kësaj sure, sot do të vazhdojmë me lejnë Allahu te bareke wa taala në ajetin 26, 27 edhe 28 nga kjo sure. Sidomos në ajetin 28 do ndalemi pak më gjatë, nga se sikur që e përmendëm se në këtë sure nuk do ndalemi, do më dhanë, sikur që jemi ndalë në surën Al-Baqara, që në çdo ajet të flasim me holësira të shumta. Por do të mundohemi që të japim një tefsir të përgjithshëm, përveç aty ku ka zbrit në surën Ali Imran diçka që s'ka zbrit në surën Al-Baqara, apo ka zbrit më detalisht se sa në surën Al-Baqara. Andaj të ajeti 28 të ndalemi pak më shumë me lejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu Jelle Jelalu, e'udhu billahi min e shëtanër rëgjim, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulke men të shau, wa tenzi'ul mulke min men të shau, wa tu'izzu men të shau, wa tu'dhillu men të shau, bjedikal khayru, innaka ala kulli shejin qadir. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, në ajetin 26 të surës Ali Imran, thotë Zotë Jonë të Bareke wa ta'ala, thuaj o Muhammed alayhi salatu wassalam, Allahumma malikal mulk, o Allah, Allahumma e kemi marr kur kemi fol për emrat e Allahu xhelal xhelaluhu, do të përsërisim detaret. Allahumma, arabët e zëvendësojnë shkronjën me shkronjë, andaj shpesh herë thonë ja Allah edhe shpesh herë thonë Allahumma, cili o dallimi, thotë Ibn Qayyim al-Juzeyyë, mimi, shkronja mim tek arabët aludon, pra argumenton për shumë, gjemma, shumë. E qka i bje Allahumme, pra o Allah me kejta emrat e tu, kul illahumme, thuaj o Muhammed, Allahumme malikel mulk, thuaj o Allah malikel mulk, ti ki të gjitha mbretrit në dorën tane, tu til mulke men të shër, pushtetin ja jep kujdo ti, wa tenzi'u l-mulke mimmen të shë, dhe kujdo ja shkull pushtetin, ja merë, wa tu'izzu men të shëu, dhe ti
e ngrit kando, e lartëson kando, vë të dhillu me në të shë dhe poshtërson kando shti. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, bijedi kel khajr, thuaj o Muhammed, thuaj o Allah, veç në dorën ta në është khajri. Inne ke ala kulli shejin qadir, me të vërtet ti o Allah, për gjdo sen ki fuqi. Kështu i tha Allahu Gjellewala që të thotë kush, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, edhe na thomi bashmeta. Qish ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, dhe si është urdhruar ajnë në Kur'an. Kush është duke përsel me mushaf? Ajit 26 në surja Ali Imran. Të nëruar gjëmatli, qëfar lidhët kjo me krishterët dhe qëfar lidhët kjo me jehudit? Për kohë të gjatë, jehudit kanë pas pushtet. Kërejt pengambert mas Ibrahimit kanë arpi të në. Pite, Jakubi a.s. Pastaj, bit e Israelit që janë nda pastaj, e që një pjesë për tëre, havarijun, kanë besu në Isain a.s. E pastaj edhe kure kanë morë pushtetin romakët, kure kanë pranuar fenë zyrtarisht të devijuar të krishterve, janë gjanu shumë. Andaj dhe sot në botë, komuniteti më i madhë në botë janë të krishterët. Por çfarë arsye? Nga se kështu e kanë ngjiz pushtetin romak me krishterizmin. Këta kanë pas pushtet të madhë për histori të gjatë. Dhe jehudit konkretisht, po edhe krishterët, nuk e kanë paramenduar se mundet dikush me ardhmja u morë pushtetin. Se kanë paramenduar. As jehudit, as të krishterët. Sidomos me ardhë për një veni që s'ka as një faktor, as strategjik, as politik, as perandorik, as një sen se ka pas, që ata mu bo pjesa ku pi aty njës burimi i rënjës e këtyre. Ajo është gadishu dhe arabik. Pra, romakët në të kaluarën, po edhe persianët, po edhe të tjere prej popojve, edhe nëse kanë prit disfat, mjarë prej dika, se kanë prit pi arabve. Pra nëse kanë prit persianët, kanë luftu me romak, pra romak nëse janë frigu prej persianëve, po s'kanë pas idejen që nga Arabia del dikush me një besim edhe i lufton krejt perandorit edhe i rëzon ato. Anda janë qudit se si ka mundësi. E për ta heke qudit, që ka thëtë Allahu Gjellona, thua jo Muhammed, Allahumme malik el mulk, ti o Allah je a i cili, ti e pushtetet. Pra, këthejmi në bazë, ka e murët ju pushtetin, ja u dha Zotë i Gjellë Gjellalu. Ava, sot Stambolin e sot shumë, që e kanë muslimanët, si shoshri, a kanë i tyne, Bizanti, Romakët, që aty e kanë pasë qendrën, po sot nuk e kanë, sot nuk e kanë, e lushme Allahu gja që Allahu ta këthen, qështë a kanë me khilafet musliman, mirë po, qëfar ka ndohë dhe zërë? Ka ndodhë prej rotullimeve të shumë të ndunja, me ratë dy perandorit në matë mdoja në botë, të cilat Allahu Gjellë ka përmejnë në Kur'an, gulibet i rum, romakët janë poshtë, prej persianve, që do më dhonë fjala rum, të arabët të konë, ku andaj arabët që s'kanë besue, i kanë thonë Muhammed e Salasellem dhe shokëve të Muhammed Salam, ju ajinin në mveti me kandoni me luftu me romakët, pra o konë veç emni i frikshëm, emri ka pas të merë, ta ka shtije të merë në palë, pëse që janë konë përandurije gjatë, e Allahu që është farë thotë, kul Allahumme, kul Allahumme, thua jo Allah, ti a i cili ki ndorë këtë pushtetet. E nga kjo parim o dhe zërë, kur të njësët besimtari, nuk ka të Allahu që a mundët a smunët, të na po, mundët edhe smunët, të Allahu më veç mundët. Malik el mulk, a i ka ndorë këtë a pushtetet, andaj, a ndodhe qështu qështu Allahu po. Aran, dy parandorit e mdoja, edhe erë Muhammedi s.a.s. me muslimanët në kryet të botës. Edhe sonja vezën me nam, në kryet të botës. Edhe sa ato i kanë pushtetet, i kanë vendet, por në kryet të botës është Muhammedi s.a.s. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, oti i cili i ki pushtetet në duartë të tua, i ajep kujtë të duash pushtetin dheri në vazhdim të ajetit. Thotë imam, Ibn Kathiri në komentin e këti ajetit. Thot Allahu Gjellë Gjellalu në këta jet, thuaj o Muhammed, duke e madhnuar Zotin tanë. Dhe zekur jemi të madhribi, nga se
nuk e kemi veçuar ndonjë ligjërat për shkak se janë gjëra të njohura dhe dihen, por se si përsëritje ne kemi hyrë në ditët e Dhulhijhës, ditët të cilat janë ditët më të mira të botës, në të cilat preferohet vepra e mirë, preferohet përmendja e Zotit Xhelel Xhelalu, preferohet madhnimi i Zotit Xhelel Xhelalu tekbiri, preferohet agjërimi, preferohet çdo vepër e mirë. E maja kësaj është me shkuën haxh, atyre që kanë shkuar Allahu t'ia bëj kabull neve që s'kena shkuar, Allahu na mëson me bëj vepra të mira prej këtu, et na i hap rrugët Allahu gjatë në vitet e ardhshme me vizituar shtëpinë e Zotit Subhanehu ve Teala. Porse si thot Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Zanti Ibn Qayyim al-Juzeyyah, thot nëse s'ke mujt me shkuar të shtëpia e Zotit, mundesh me shkuar te Zoti i shtëpisë. Nëse s'ke mujt me shku, me e pa shtëpinë e Zotit, mundesh me u drejtu kujna? Zotit të shtëpijës. E i drejtohesh drejt për drejt Allahu Subhanehu, Subhanehu Teala. Andaj, ne jemi sot dhe zërë në ditët e madrimit deri në bajram, e lusme Allahu Gjelua që Allahu të bareke vë teala haqilerve, Allahu të aletëson haqin, e neve këtu që jemi, Allahu të në mundëson me bo vepra të mira, me madhnu Allahu Gjelua Gjelalu, dhe me e lartësu e me gjuhet e tona. Thot Imam Ibn Kathiri, thot Zotit jonë të bareke vë teala në këtë ajet, thuaj o Muhammed, muadhimen li rabbik, duke madhruar ti Zotin tan, wa shakira lah, duke falëndëruar Zotin tan, wa mufawidhan ilay, wa mutawakkilan alay, duke ja dorëzuar, vini edhe kësaj, duke ja dorëzuar krejt çështjet Zotit tan dhe duke u mbështetur tek Allahu xhelel xhelalu Zoti jot. Çka më than? Allahumma malikal mulk. O Allah, ti i cili i ki krejt pushtetet në dorë, krejt mbretëria është jote, gjithçka është jotja. Thot Imam Ibn Kathiri, e i leke lë mulku kullu, krejt që ka është e jotja. Andaj në thojna në surën e Fatiha, Malik jaumid din, a i cilje ka gjykimin ditën e kiametit. Tu ti lë mulke men të shau, wa të nziu lë mulke min men të shau, wa të izzu men të shau, wa të dhillu men të shau. Thot Imam Ibn Kathiri, manaja kuptimi këtë ajetit është, e i entë lë muqti, wa entë lë mania, ti jep dhe ti pengon. Pra Zoti është ai që jep dhe Zoti është ai që pengon. Wa anta alladhi ma shi'ta kana wa ma lam tash' lam yakun. Ti ai i cili çka do ti bëhet e çka s'do zbahet. Me këtë parim vëzër, me këtë besim të fuqishëm besimtari nuk e mundon asnjëse në dunjë. Apo, edhe kur të gaboje, edhe të pendohet, me kader e freskon vapën e gjunajt. Çka thot? Çka ka dashur Allahu ka bë. Edhe kur ja huç diçka, edhe kur i huçet diçka ndaj atina, çka thot? Qaddar Allahu wa ma sha fa'al, çka ka dashur Allahu e ka caktuar dhe ka bë. Andaj, çka do të Imam Gadir, mana e këtij diçka është? Mana e këtij është krejt se në ti jep Allahu xhelel xhelalu. Allahu zot besimtarit nuk i takon më kon ziliçar. As me pas smir për dikam, se gjitha begatit janë dhuratë e Zotit. Kush ka 1 milion ja ka dhënë Zoti. Kush nuk i ka asnjë dinar që ka dhënë Zoti. Kush ka pushtet që ka dhënë Zoti, kush ka pushtet që ka dhënë Zoti. Ai çka gëzon çka do kohë prej të mirave, qoftë morale, qoftë fizike, qoftë materiale, qoftë dije, qoftë padishëm, qoftë në plus apo minus, kretë ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Andaj tha Said ibn Jubairi, në këtë parim zban me xhelozu kërkan. Pse? Këi Zoti ka caktuar. A mund marr diçka me Zot? Sonë marr kur gjë me Zot? Asnjëse. Thot Imam Ibn Kathiri, vini re, kjo vëzër është ajo që ka bënë me djetarët në këtë kontekst. Thot Imam Ibn Kathiri, në këtë ajet Allahu Gjellë Gjellalu bën me dije dhe e udhëzon dhe jep udhëzime për falëndërimin ndaj begative të Allahu Subhanehu ve Teala me pejgamberit të ti Muhammedit sallallahu aleyhi sallem dhe begatis të ti ndaj këti umetit, sepse Allahu Subhanehu ve Teala e mori pejgamberin nga bit e Israilit, të cilët kanë pasur pejgamberin gjatë kohë, dhe u dha arabëve Qurëshi. Kjo ajë dhëzër tani fillon me një temë, sepse krishterët dhe jeudit kanë pasur nam dhe thashë se kanë paramenduar se prej arabëve do t'u vije fundi. E Allahu u gjela çfarë thot? Qulillahumma malikul mulk. Thuaj jo Allah, ju falënderoj mo. Se njëriju dhe shiko, me krejta parametrat kër i lexon, pra, nëse nuk e kishe lexu Muhammedin sallallahu alajhi wasallam si pejgamber, po e kishe lexu vetë një histori, andaj ti shef
orientalistat kur lexojnë historinë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, çuditës ato se lexojnë si pejgamber. Ato e shohin në njëri Muhammed e ka emrin. Ato sa herë çuditën thonë, "Çysh i ka fituar me kjo romakët?" So e mundur që nuk kanë andaj shpesh sa i thonë, i kanë ndodhur mrekullira, kanë ndodhur gjëra të jashtëzakonshme këtu me radhë. Pse? Sepse ata nuk e shohin kul Allahumma malikul mulk, o Allah ti je pushtetet. Andaj kjo është falënderim prej për umetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që e ka obligim ndaj Allahut xhelel xhelalu që pejgamberin dhe pushtetin e ka marrë nga bita e Israilit, e ka nxjerrë tek arabët, tek Qurayshët, tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, vula e të gjithë pejgamberëve alaihi salatu wassalam. Wa rasulillahi ila jami'i thaqalain al-insi wal-jin. Thot Imam al-Kathiri, e barti pejgamberin te pejgamberi i Allahut, i dërguari i Allahut, tek të gjithë krijesat, insan dhe xhinë. Pra pejgamberi Muhammed alaihi salatu wassalam është i dërguari i arabëve, i njerëzimit edhe i xhinëve komplet. E kanë obligim këtë njerëzimi me ndjek Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Thot Imam Ibn Kathiri, tek i cili njeri, tek Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhel xhelaluhu i ka mbledh të gjitha begatit. Te Muhammedin sallallahu alaihi wasallam janë të mbledhura të gjitha begatit, dhe e ka veçuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me veçori të cilat nuk ja ka dhënë asnjë pejgamberi dhe asnjë të dërguari. Pra pite Ademi a.s. dhe të Muhamedi a.s. as një pengameri, pa për jashtim, as një ani, nuk gëzon veqori që shi gëzon Muhamedi s.a.s. Thot Imam Ibn Kathiri, thot, ka qenë në dijen e Allahu Gjellë Gjellalu dhe në shëriatin e ti, që i cili Allah i din të ardhmet dhe i din se qëfar të do të ndodhë. Ja kam suar pengameri s.a.s. ilmin për Allahun, ja kam suar ilmin për shëriatin e ti, ja kam suar Allahu lajme e të ardhmes, se Kur'an dhe zërë është imbushur me lajme për të ardhmen. Thot Imam Ibn Kathiri, i ka zbuluar Allahun nga të vërtetat e akhiretit dhe ja ka mundësuar umetit të ti që të shtrihen në lindje dhe përëndim të tokës. E kjo dhe zërë është begati e madhe e Muhammedit s.a.s. dhe umetit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjellë Gjellalu umetin e ti dhe fen e ti, fen e Muhamedi sallallahu aleyhi sallem, e ka bërë të hapur. Këtë dunjaja e shojnë islamin. Gjithashtu, fen dhe ligjet e ti i ka ngritur mbi të gjitha ligjet. So dhe zëska në ligjë në bot, ma i pastër, ma i moralshëm, ma i dlir, ma krenar, se sa ligjë Muhamedi sallallahu aleyhi sallem. E ruan familjen, e ruan moralin, e ruan e vladin, e ruan gruan, e ruan nanën, e ruan krejta të drejtat e njerëzve. Dhe sa shikoni të tjerë që ka më vezër, Shkelje, në vazhdimësi shkelje të drejtat e njerëzve. Thot Imam Ibn Kathiri, thot, fe salavatullahi ve selamu alaihi daiman ila jomit din, salavatët dhe selamët e Zotit, e Allahut, qofshin mbi Muhammedin derin ditin e kiametit. Anda vezër prej verave më të mdoja, cila ashtë është miqu vle, është miqu salavatë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot Imam Ibn Kathiri, salavatët qofshin mbi të, sepse ajo vësebe vëzër këtë që kjo e mirë me ndodhë umetit Muhamedit alaihi salatu wasallam, sa ka ditë edhe natë salavatët qofshin mbi të alaihi salatu wasallam. Thot mu për këtë arsye Allahu gjera tha, kulillahumme malik el mulk, thuaj o Allah, në dorën tane është i kretë pushteti. Në dorën tane është i ketë pushteti. Thot Imam Ibn Kathiri, pra ti vepron mbi krijesat e tua si do ti. Ti vepron mbi krijesat e tua si do ti. Ti bën çka dush me ata. Kur dush ja u jep romakëve, kur dush ja jep jehudive, kur dush ja jep arabëve. Ja u ka dhënë Allahu xhelle xhelaluhu si celit sa ka dashur Allahu subhanahu wa taala. Thot Imam Ibn Kathiri, thot, dhe gjithashtu Allahu Gjellë Gjellaluhu, pra e ka zbrit këtë ajet, të ngjajshëm me ajetin tjetër që ka zbrit, ku thotë Allahu te bareke ve teala në atës e qëfar kanë thënë arabët, wa kalu leula nuzzile hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayni adhim. Kanë thënë arabët, e kanë regjistru Allahu Gjellë Gjellaluhu në Qur'an, kanë thënë, pse ki Qur'an nuk i ka zbrit një njerit të madh prej dy qyteteve të mdoja? Pra pse i ka zbrit Muhammed e sa më kuroj jetim? Se si ka zbit për shembull Ebu Xehlit. Pra,
masi u dashka me pas pejgamber, sokia i që du të më kanë. Si ka bo vëzër kundër përgjigje Zotit Gjellë Gjellalu? Thëtë Allahu të barek e vëtjala, e hum jaksimun rahmet e rabbik. A ta kanë me da rahmetin e Zotit tanë? Kjo është njashe me këta jetë vëzër. Kulli lau me malik e l'mulk. Po vëzër shpesha njëzë thonë, po ku be kë? Po ku, po kësi takon këti? Ku shumë ka kë? Ku a kanë kë maherët? E kështu me da këni bati, këni dëgju shpesh të vjali. Këpram, disa njërë vëzër subhanallah i ladhim. Edhe vlerën, edhe bukën që ka hangë babadat, kja meritori. Edhe babgjishi që ka hangë ngërbuk, kja meritori. Po kjo është vëzër batil. Merit e ashtë kete Allahu Gjellë Gjellalu. Apo, andaj shka, që ju tha Allahu Gjellë Arabve, a ju kini me kalzu kush, kush bëhat pengamera? A Allahu, kush e cakton? Qish mund është të bëhat pengameri Allahut, a njeri me caktu? As Muhammed e sam se ka caktu vëzër që mu ka pengamber. Allahu Gjellë e ka zgjerë. Thot imam Ibnu Kethiri, thot, kuptimi i këtij ajetit, a ata do të ndajnë rahmetin e Zotit tanë është, a në atë çka e kemi krijuar ne, ne veprojmë si të dojmë, ne e zgjedhim kam të dojmë, dhe në këtë zgjedhje kemi urtësi të shumta dhe argumente të plota. Allahu ja jep pejgamberin kujt e doje. Dhe ja ka dhënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe tha Allahu te bareke ve teala, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Thetë Allahu Gjellë Gjellalu, Allahu e din më smirti ku e le pengamberin. Ku e den? Pengamberin, ka nëndisa për djetarve, dhe gjithashtu trashëgimin e pengamberis. E ku qovë dhe se trashëgimin e pengamberis? Oshë djetarë të muslimarëve. Pra Allahu, sikur që e ka zgjedhë Muhammed s.a.s. e ka zgjedhë dhe sahabët, se s'ta ka zgjedhë dhe më po sahabët dhe zërë, se s'jemi meritor. Shë una mujna me knue, me kajtë, se kena pa, ja Rasulullah, ti shmikon sahabe. Por na du të mukon të bindëshëm, se na nuk e meritojmë mukon sahabe të pengamë sëram. Argument, kaderi, së në ka bëhe. Me paskon meritor, të kishë kriju Allahu në kote për Bekrë Siddikut. Andaj Allahu ja boni sahabot njërzit matë mirë pengamberi së lëshëllim. Pasaj tabinët djetarët, e pasaj tabi tabinët, e pasaj ulemat. Kanë thonë djetarët, aslen në faran, edhe në bazë pengamberia, po edhe në degë, ku kush e cakton? Allahu Gjellë Gjellalu. Si e cakton dhe zër? Me ilmin e ti. Andaj shpesh ke i pa disa njërë dhe zër. Thot, une se du që ketë imam, se du Borshemu dhe Bohanifën, se du Shafiion, se du Malikun, se du Ahmedin. Thu se ki ka me caktu, kanë ka me ba Allahu Gjellalu imam të muslimanve. A kjetër dherë, thot Borshemu, une s'ma banë, thot i bëntimien. A kjetër e kështu me ratë, dhe bashkohorët e kështu me ratë. Dhe zër, kjo është e Zotit. Kanë dojë Allahu, ja jep begatin, kujt doja ja merë. Ajo është Zot i begatisë së madhe. E lusme Allahun që Allahut ma begaton me të mirat e tina. Thot imam Ibnu Kethiri, dhe gjithashtu Allahu gjitha thot në Kur'an, undur kejfe faddalna ba'dahum ala ba'din. Thot Allahu te bareke ve teala, shikon në këtë dunja si i kemi ngrit njërin mbi tjetrin. Kështu është edhe vlera e pejgamberisë dhe ahiretit. Pra, a ka këtë dunja zengin edhe fukara? Po. Pse zengini nuk thot? Pse zengini nuk thot? E po edhe ki fukaraja u dashtë më kanë zengin. Se e ka caktu Allahu gjithë dhe i ven mirë. Njëjtë vëzërështë edhe me pengamberi. Allahu e zhjetë kanë e ban pengamber, Allahu e zhjetë kanë e ban djetar, Allahu e zhjetë kanë e ban imam, kanë e ban sahabe, kanë e ban tabiin. Këtë janë të zhjetët e Zotit Subhanehu, Subhanehu wa Teala. Transmeton imam Ibnu Kethiri nga Hoxha i njohur Hafidh Ibnu Asakir, thot se ka ardhë në histori nga Me'muni, njëri prej khalifeve të muslimanëve, se kanë kaluar pra një pallati në vendet e Romakëve. Dhe ka qenë e shkruar me gjuhën e tyre, e pastaj i është përkthyer në gjuhën arabe. Ka qenë e shkruar në një prej dyerve të pallateve të Romakëve, Bismillahi ma khthalafa al-lejlu wan-nahar. Pra me emrin e Allahut derisa ndrohet nata dhe dita, derisa sillën yjet në qiell. Pastaj ka thënë, ka shkujt aty, nuk ka ndonjë mbret vetëm se mbretëria e tij kalon mbretin tjetër. Pra s'ka ndonjë mbret vetëm se kishuhet, vjen mbretëria e një mbreti tjetër. Pastaj ka thënë, por vetëse ati i cili pushteti i tij s'ka ortak, e që është Allahu subhanehu ve teala. Pra i vetëmi pushtet dhe zërë që nuk ka, ma jetë ti një herë, mësa ne jetë diku qëtër. Aba, është Allahu Gjellë Gjellalu.
krejtë erë ndrohë dhe zërë. Kjo është ligjë Allahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Kjo dhe zërë është ajeti në këtë sura. Pasaj thotë Allahu te bareke wa ta'ala, tu izzu men të sha u e tu dhillu men të sha. Ti e bën të lartë kanë dushti dhe e ullë kanë dushti. Pro ngritit dhe zvritit janë prej Allahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Një ditë për ditëve ka arë njëri të pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallem dhe i ka thonë pejgamberit aleyhi sallatu sallam, aja di ku shemune? Zakonisht e zërë, këto njerëzi kur fillon, aja di ku shemune, që kam bëhune, këto mo nuk din ku përfundoj. Dhe i ka thonë, unë jam aj që kur e lavdroj dikan e hipin qilë, kur e nënçmoj dikan nuk ka mo se një mo kërkush. Dhe pejgamberi samësia ka këti vëzër. E ke bëti sa njerëz thotë, me bo me dashtu ne, s'ka mo ti, kitë ki me pas gjadën e qeltë. Me bane me ti njëru, me bane mës me dasht, ti shkove poshtë. Kështu i ka thanë kënë njëri, për nga mesam tuk i dasht me lafdru vetën, se une kanë e duhe lafdroj, a i hip në qilë, kanë rëzoj, a i bje. Qka tha për nga mërë e salatë e salam? Dhe kallah, kjo është Allah, jo ti. Shkjo dhe zë sa thjeshtë, që kjo është Allah? A thënë se duhe njëri u me pasë, robrijën dhe Zotë i Gjellë Gjellë, hakikat. Jo me mendu se ti kur si fol dikujt nëse ti mo e bane, a gjeni vërejt njëzë dhe zërë? A gjeni vërejt? Kur dojnë me kaldu se kjo autoritet, thot leve se si fol i këtina. Pa e diti se dha i thot për ti qështu. Dha i thot dhe leve se si fol i këtina. O dhe zërë, vlerat dhe ngritjet dhe zbritjet jam prej anës Allahu Gjellewala. Dhe jo në dorën ton. E bugjelli si ka fol Muhammed e Salam. Po cilja kon i poshtri? Apo, cilja kon i poshtri? O kon Ebu Gjehli, jo Muhammed a.s. Andoj shpeshar njërzit munohen me kriju një loj autoritetit të fryer, se kur kitë si fol dikujna, dhe me ku u ba nami. Po nështë ta, zë zakonisht e keni pa, në për lutje. I thash Allahut, o Zot, rujën për jarmiqve, veç kër i pash miqt, tu hik pi muhe. Dhe me këma pastroj o borin. Po nështë ta Allah i ka lirua ta tjerë këtije. Pse ti e shë vetën se herë ti të mirë? Allah i ma pastroj o borin. Po nështë e ka pastru o borin e dikuj për tije. Vëzë nuk ban njeri me lavdru vetë vetën. Sepse lavdrimi vetë vetë e zështë poshtërsi. Lavdrimi vetë vetë e zështë poshtërsi. Andaj, tu izzu me në të shëa, ti o Allah veç e ngritë këndo. Kështu tha alej salatë e selam. Tha jo. Kush e kanë e lavdron Allah edhe kanë e lavdron dikush. Edhe e nënçmon dikush, a i veç Allah, a jo ti. Vëzë nuk ban me, me keq përdor njeri u raportin me njerëz. I foli unë ati, si foli ati, unë e bojkotoj ketë, unë e fëmiri. Fëmiri dhe mos njoje e Zotit Subhanahu, Subhanahu e Tjara. Thetë Allahu Gjellel Gjelaluhu, bjedi ke lëkhajir. Khajri është veç në dorën tane. Kretë khajri dhe zërë është në dorën e Allahu Subhanahu, Subhanahu e Tjara. Këtu dhe zërë kemi një dobi që ka mërën indjetarët, të fjallë Allahu Gjellel Gjelaluhu, wa tenzi'u l'mulke min men të shë. Lezona ajetin me vëmendje, thotë Allahu tu ti. Arabë dhe zërë kanë shprejet të forta dhe kanë shprejet të leta. Në gjurë arabe, i thojnë dhënjës edhe me shkronjën ta. Tu ti. Ajnë edhe ta. Shkronjët e rana dhe zërë, argumentojnë për ngarkes. Shkronjët e leta, argumentojnë për letësi. Këtu ka ardhë në Kur'an, tu ti. Me shkronjët leta, tu ti l'mulk. Pastaj kur ka ardhë marja e pushtet, ka ardhë tenzi'u el mulk. Çka kanë dhënë dietarët? Kanë dhënë Allahu kuja jep pushtetin dikujna e jep let. Ti çudish çu bok i mbret. U bë, e ka caktuar Zoti më kon mbret edhe pik. Mirë po vëzë kur e ka përmend Allahu ramjen e pushtetit e ka forcuar shprehjen. Çfarë ka thënë? Wa tanzi'u el mulk. Nuk ka thënë e merr, po ka thënë e shkul. Pse e shkul, vëzë? Sepse asnjë mbret se jep karrikën e vet. Apo, kur t'hipen karrike mbreti, Allah në arrupi karrikeve të mbretërve. Jo vesh mbretën, dhe zërë, ato kur po hinë për punë në administratë, ku kujton që u ka bëhaj mbretë, për andari romakve. Haj, o shërptori derës. Edhe, qëfar do aje bana kujtë ullet atë karrikë? Ha? Musu qovë shë apiktiveni, apo? Po qështu bojnë do? Ama ki mu qu, ndash ti, ndash me gjithë karrike. Shikon dhe shka të dhe, u e tenzi u, dhe ja shkull, po shtetin. Se ja shkullë dhe zërë, se zdo me dhanë. Mirë po, nuk ka të Zotit Gjellaluhu
Pra, shkulja vëllezër është raport i këtij shka i mirët, jo që Allahu, pra, së një merë, jo. Po, kjo ka zonë për rezistencë. A në tje është vëllezër, çdo qeveri në botë, kure ka ato dakikat e fungnit, ruju atë të ditë. Se ata janë në shkulje, si kur shpirti kur delë. Allahu në rujtë, dhe në lecovë. Kur t'i darë shpirti, çdo qeverije, a, thonë të na i ka shkelma të fundit, në ato shkelma bandam. A në thalo, ja jep lecisht, ja merë me dhunë, ja merë me, pse, se s'do me dhanë, nuk donë me, nuk donë me dhanë. Kjo është për dobive që kam nëmin djetarën në këtë kontekst, pas e ka thënë Allahu Gjellë Gjellalu, bjedi ke lëkajru, të ti është kajri, të ti është kajri, pra vetëm në dorën tanë është kajri, inë ke ala kulli shej in kadirun, ti e o Allah, për çdo sen i plot fuqishëm. Te Allahu Gjellalu ka imtina'a. I thënë arabët, që ka përmeni imam Ibn Kathiri, s'ka te Allahu Gjellaluhu, dikush me thanë, zvi. Kjo zbad, nuk ka, për Allahu nuk ka kështu. Kun, fëje kunu. E vendos, bëhet dhe bëhet. S'ka te Allahu Gjellaluhu, nuk bëhet diçka. Subhanehu, subhanehu, vëtjala. Vashtën Allahu Gjellaluhu dhe thotë, në jetë 27. Tuliju lejle fin nëhari Wa tuliju nëhara fin lejli Wa tukhriju lhajje min el mejjiti Wa tukhriju l mejjite min el hajji Wa të rzuku men të shau bi ghejri Hisabi. Vini rejt dhe zër këti ajetit. Edhe kjo ajet është parahyre në tem. Qëfar parahyre dhe zër? Kjo janë premisa, para kushte, regullat e se ti ka vendosë Allahu në univers. Dhe me to funksionan univerzi. Qëka dhe Allahu Gjellë Gjellalu? Tuliju lejle fin nëhar. Thua jo Muhammed, o Allah, ti e merë natën e fut në ditë, dhe e merë ditën e fut në natë. Thot imam Ibn Kathiri rahimahullahu teala, e i te khudu min tuli hedhe, fe te ziduhu fi kësri hedhe. E merë gjatësien e njanës, ja hedhë tjetërës. Pas ta e merë pri tjetërës, ja merë, ja jetë tjetërës. Ka thanë, mirët nga njëra tjetra, deri sa pastaj vinë në një ekuilibër. Ka thënë dhe kjo shifët në stinët e vitit. Rabian, wa sajfen, wa kharifen, wa shitaen. Nga pranvera, nga vera, nga vjeshta dhe dimri. A dhe t'ja shep dimrin, se dimri i amer ditës orët, i merë për veti. Edhe vera i amer, ja këthen. Deri sa e merë si cëla hisën, si së hisën e vetë. Tu ligj, u ligj është me hi njëra tjetërën. Njëra tjetërën. No, këni pa vëzër kur, për shemë kur përëndon djeli, këpa gjitha jo dritë vëzër humbët. Nëse vjen tjetëra dhe futën ta. Thotë Allahu te bareke ve teala, tu ligju lejle fin nëhar. Dhe kjo vëzër është prej kudretit Zotit, subhanahu ve teala. Dhe shkonë vëzër, shpreja tu ligju e lejle fin nëhar, ve tu ligju nëhara fin lejle. Arabët vëzër kanë plot shpreje për me kalzu kjo hinë këta dhe kjo tjetra hinë këtë. Po shprejt është përdorë fjala vulugj. Qa vëzër vulugj? Hinë komplet pa bozhur. E kemi përmenjë vëzër ta nga djetarët që kanë përmenjë se ndrimi i ditës dhe natës është prej argumenteve të Allahu te bareke ve teala. Dhe kemi përmenjë vëzër se ne një dritë kër e lëqojmë bojmë zhurëm. Ja bojmë shlën dritën, pa e shtyp një pulë s'munët. Po ajo ban zhurëm. Apo, banjur, sa do që është zhvillu bota, pra pa zhurm s'ka mundësi. Maqinat banjur, edhe rrymat, për shembull, pa tjetër e kanë me ban një zan, një fuqi e kështu me radhë. Allahu e ndron natën dhe ditën pa kur farzani. As një zan nuk njëhet. Subhanahu wa ta'ala. Analizër, kjo është prej kudreteve të Allahu subhanahu wa ta'ala. Tu li gjull lejle fin nahar. E tani ku vëzë kjo hyrja në këtë sure, në këtë tem? Allahu, qka bi thot, Muhammed s.a.s. Ai Zot i cili ditën e fut natë dhe natën e fund ditë, as mundet prej arabëve me e bë mira pushteti romakëve? Këtë natë të madhe e fut ditë dhe ditën natë, e me ja undru juve rolin në tokës për mujka, anë kjo është prej kudreteve të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot imam, Ibn Kathiri, fjallë Allahu gjele gjelelu, wa tukhriju l'hajje min el mejjit, wa tukhriju l'mejjit e min el hajj. Ti o Allah, thua jo Muhammed, ti o Allah, e nëzirë, të gjallin nga i vdekuri dhe e nxjerr të vdekurin nga i gjalli. Çka është kjo vëllazër? E nxjerr të vdekurin nga i gjalli dhe të gjallin nga i vdekuri, thot Imam Ibn Kathiri. Këtu vëllazër janë dy lloje. Lloji i parë vëllazër është
nxjerrja e gjallërisë, domthonë abstrakte, shpirtërore. Edhe nxjerrja e gjallërisë dhe vdekshmërisë fizike. Pra kemi nxjerrje shpirtërore, abstrakte, paprekshme dhe nxjerrje të prekshme. Për shembull, nxjerrje të prekshme e nxjerr të gjallin nga i vdekuri. Thot Imam Ibn Kathiri, e nxjerr bimën prej farës dhe e nxjerr farën prej bimës. Pra ti e shef në bimë që lulzon e gjallë, ndako kokra dë vdekta. Pastaj, pi kokrave dë vdekta, lindin gjalla. Kjo pim vdekt me në gjallë, vdekt me të gjallë. Thot Imam Ibn Kathiri, wa nakhle të minë nua, wa nua të minë nakhle, e nxjerr hurmën nga palma dhe palmën prej hurmës, pra prej përthamës, e cila është kocë, s'ka në ta kur gja, e nxjerr një gjallërit madhe dhe anaseltas, thot Imam Ibn Kathiri. Dhe çka është shpirtërore, vëzë? Ka thonë, wel mu'mine min el kafir, wel kafir min el mu'min. E nxjerr besimtarin prej farës qafirit, dhe prej farës qafirit e nxjerr besimtarin. Por shemë, vëzë, nga fara e qafirit ka dalë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Nga Abdullah i cili sakon musliman. Nga fara e qafirit ka dal Ibrahimi alayhi salatu wassalam. Babën e ka pas fabrik maqine putave. E ka pas maqine putave, por ka dal më i miri pi njerëzve Ibrahimi dhe më i miri pi më të mirëve Muhamedi sallallahu alayhi wasallam. Emir, kjo çka vëzë gjallin pi të vdekmit, ajo i dek qafir, më i miri pi gjallë ka dal pi çati. E kjo është kudreti Allahu subhanahu wa taala. Dhe e nxjerr kafirin pi gjallit. Çuçi e nxjerr kafirin pi gjallit, vëzë? E ka nxjerr pri Nuhit qafirin. Andaj Nuhi a.s. më pengamber, djali vetë të konë qafir. Qysh ka dal? Andaj ka than, ja bu në jërë kep mana, o djali jem, hajde me mua. Ka than zvime t'yje, si ka besu babes vetë, si pengamber. E kështu më ratë. Andaj, thot imam, Ibn Kathiri, dhe shemë t'yja të ndryshë. Por shemë ka than, o e dëgjegjet e minel bejda, o e bejda të minel dëgjegjet. Ka than, e nxjerë zogun, pulën nga veza, edhe vezën nga pula. Veza është e vdekt. Te ha vezën, vdekt. Nëse zhvillohet, del pula e gjallë. Prej pulës së gjallë, del veza e vdekt. Dhe këtu kur jemi te veza dhe te pula, e dini filozofat që ka lujnë me trut e njerëzve, cilë akon e para, a veza apo pula. A? Mas pari ki ka hup men, sa shtu në gjenë, as vezën, as pulën. Allahu gjellë gjellalu hu, ju khrijul me jitë min el haj. Allahu në zirë të dekt, mi bitë gjallë dhe gjallë, mi bitë dekt. Këtë dojnë cilë akon e para, as njana. Allahu gjelaj ka kryuar. Apo, shkëveze kur je pashpalje dhe këta logaritin si teorie e ran, ndu dykon dhe një inteligent me dit, cëra konja a veza apo pula. Hasha vë kella. E lusë për Allahun që Allahut në erun imanin. Andatët Allahu subhanahu wa ta'ala, i nxjerr Allahu gjelalu gjërat nga kudo doje. Edhe pse ti thu, piqëtu. Po shemo dhe zërë, ku është shpirti pulës në vezë? Ti, pak para se me dalë pula apo zogu, e merë, e thenë, hambuk me ta. Apo, ku është koka? Ku janë pëlhurat? Ku i ka krahët? Ku i ka? Që thëtë Allahu Gjellewala? Nga i vdekë ti e nëzirë gjallin. Subhane vë tjale. Ka dhanë djetarët dhe vazhdim, ka dhanë dhe e nëzirë njeriun nga ujë. Ujë dhe zërë i vdekët, apo, fara, ujët. Nga uji i vdekt e nxjerr njerin e gjallë. Apo, dhe nga njeri i gjallë e nxjerr ujin e vdekt. Kjo është Allahu subhanahu wa taala. Thot Imam Ibn Kathiri, "Wa ma jara hadha al-majra min jami' al-ashya", dhe krejt çka hin kët proces nga gjitha gjërat. Si nxjerr Allahu gjallë nga të vdekurat, të gjallat dhe të gjallat nga të vdekurat, pastaj thot Allahu te bareke wa taala, "Wa tarzuqu man tasha'u bi khayri hisab", dhe vini rreth dhe zëtu se si është ka ardhë në qiket kontekst nga i gjalli dhe të vdekur dhe nga i vdekur i gjalli dhe e furnizon kanë të duash ti o Allah pa hesab. Pse ka ardhë qëtu, vëzër? Pse ka ardhë qëtu? Sepse njëzë shpesh i frigohen riskut. I frigohen riskut. Me morë dikush, vëzër, me përshemë, me thamë. Në qiket vez, dvogël, është ushqimi i një popullit. Një vez dvogël, piket, dhe mon, vezve, e mërë veç një.
edhe i thu dikujna, në që këtë vez janë ushimi një popullit të tërë. Po s'ka mundësi. Ama me lisë Allah u gjitha ka mundësi dhe me hakikat ka mundësi. Sepse që asaj qajo vez, nëse del preja saj pula, mundet preja saj pule mu shtu, mu ba një kalavallak pula. Pi qëtë në kalavallak pulave hajnë sa një qytetit tërë. E ku kanë qëto pulat ketë komplet kër i shëti atjen të shpërndara? Qëtu mrejda. Njerëzit ku janë konë, o gëzër? Ku janë konë? Në shpinë të Ademit a.s. Mirë, supozoje, mi pastonë dikujt, në shpinë të Ademit, i kemi ketë njerëzimin. Ku janë ato? Nga uji, o gëzër. Nga uji, Allahu jo e ka shpërnda. Anda shko, u e tërë zuku men të shau bi gajri hisab. Dhe furnizon kanë dush, o shfarë? Sa të duash ti, pa e sa. A në vëzër, ku do dhim të ka jetet e vrasjes të padrejt në surën e Nisa, njëra nga krimet që i bën vrasjes i padrejt, qëfar është të vëzër? A i shka vret padrejt. Se a i e vret njerin dhe ka mundësi një popull më në kurizit ati u ka. Ka mujtë me da një popull më në kurizit ati. Kisa një sa i ka vrat, vëzër? Nuk mundet me ditë sa kish mujtë mi vrati. Ti dhu e kom vratesh një njeri. Ama çka tha Allahu gjën Kur'an? Ka enma qatal an-nase jami'an. Kush e vrat një njeri pa hak, si më pas vrau këtë njerëzimin? Ti thu çish me këtë njerëzimin, një njeri e kum vrau. Pa e ditë se ka mujt pinë njerëz me dal një njerëzim komplet. Një popull komplet. Se ati mrenë janë gon far, uj mas uj. E vëzë, kjo çka argumenton? Se Allahu gjëlo ligjet i ka, çfarë? Tholla shumë, dhe kudreti është shumë i madh. Dhe gjithashtu vëzë, në këta u e tërzu kumen të shau bi gajri hisab, farë ka dhezër që njëri u mustitutit riskut. Wallahi ka mundë si kitë riskun e ki që ati të pula shka ti cilë që aty, të gjeli, të bacha jote. A ti thu, Allah alem ka me pas kriz. Allah u gjela të mbush bachën, ti e thu Allah ka me pas kriz. Pse? Nga se dhezër Allah u gjela gjelalu e ka mbush tokën me furnizim, për kanë për robri. A dhe pse ka bo këtë ta dhezër? Pse ka bo këtë ta? Që ti mështë mirësh me këtë punë. Ti mirë me Zotin tanë, subhanahu wa ta'ala. Thot imam Ibn Kathiri, tu'ti men shi'te min el mali ma la ya'udduhu wa la yaqdiru ala ihsa'ihi. Thot imam Ibn Kathiri, e fjallën Allahu Gjellë Gjellalu, e furnizon kënd të duash pa hesab, ka thanë, ti o Zot, i jeb dikujt prej malit, prej pasuris, qka së mundet me numrua. Dhe ti e shabë, subhanallahu iladhim, Allahu ka që njerëz në këdu njo, ka njerëz se disa pari ka. Nuk e disa pari ka. Nuk e ditë, i kam shumë kam. Angazhon 10 kontabilista mi hamat mallin. I angazhon menaxhera, pse shërisa pare kam. Një njeri vetëm, një njeri. Një mbreti vetëm. Ka 400 vjet, 500 vjet kanë pas mbreti. Nemrudi 400 vjet ka pas mbretëri. Faraoni mbi 400 vjet ka pas mbretëri. 400 vjet vëllai s'e ka ditë sa ushtari ka, sa sigurime ka, sa parë ti ka. Këto një njeri. Terzukumen tashau bi ghairi hisab. Allahu të furnizon pa hesab. Ama kur je me Allahu subhanahu wa ta'ala, thot imam Ibn Kathiri, wa taqturu ala akharin, dhe ja undal të tjerëve. Kujdoj jep, kujdoj nuk jep, lima leke fi dhalike min el hikmeti wal iradeti wal meshiëti wal adli, dhe në qithë këtë, në dhënjën dhe pengimin, ti ki urtësi dhe ki dëshirë dhe ki e drejtsin. Kjo është ajo që ka përmen imam Ibn Kathiri në këtë aje. Kjo dhe zërë është ajo që i përket komendit të ajetit 27 nga surja Ali Imran. Thamë se do të ndalim me ajetin 28 pak më gjatë dhe duhet me vazhduen nga se është tem e nevojshme për ta kuptua. Ajetin 28 dhe zërë, kush është bërësit me Musab, është një ajet që tani fillon hinë këtu mardhënjet ndër musliman dhe jo musliman, rohim çështjet politike, hin çështjet strategjike, hin çështjet e urrejtës dhe dashurisë e kështu me radhë, andaj do të ndalemi me lein Allahu te bareke ve teala me diçka më sqarimin më të detajshëm sidomos në këtë ajet, pastaj vazhdojna me lein Allahu te bareke ve teala ajete tjera në këtë formë të përgjithshme. Por çfarë arsye, Allahu Zot, nga se ky ajet çarson dhe shpjegon dhe elaboron një temë e cila është e ndihshme, është delikate, është e dhimbshme, është e rrezikshme për imanin e njeriut, për besimin e tina. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në ajetin 28 të surës Ali Imran,
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون الله. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. فزوتيون تبارك وتعالى بسمتارت مستمارين با بسمتارت برميتش دا بردوستا ياشتا بسمتارت. ومن يفعل ذلك كجدو شيء مر كتو دوستا فليس من الله في شيء أي ما الله إنسكو كرجو. Kjo është ajetë vëzër shumë i rëzikshëm. E do të shumë me lejnë Allahu të barë kjo tarë. Gjithashtu në ajetin e surës en nahl, për sa për do më ndobi, do të ndalim me këtë ajet edhe në surën en nahl, surja 16 në Kur'an, sa për ti ju referuar. Pasa ju kushton me u zgjeru në këtë ajet, në dalim me lejnë Allahu të barë kjo tarë. Në surën en nahl, surja 16, ajetin 106 dhe ajeti 28 i surës Ali Imran kanë të bëjnë me këtë tematikë. Cila është tematika? Është tematika e dashurisë dhe urrejtjes. Kanë duhet me edash besimtarët dhe kanë duhet me edash. Dhe kur janë, do më thonë, përjashtimet në dashuri. Kur munësh në dashuri me thonë, që tu edu, edhe le të më kushtoje sa të më kushtoje. Edhe kur munësh me përjashtue, në tjashmën dhe në brendshmën, me edash dikan dhe sun kalzon, dhe nuk e do dikandë së në kalëzën. Këtë që dojë isharon ajeti 28 surë e Ali Imran dhe ajeti 106 nga surja Nahl, surja e 16. Tani do të ndalim me lejnë Allahu të bare kjo të në me këtë ajet. Do të nga merë pak kohë nga se këtu ka disa prej meseleve të se do të i përmejnë me lejnë Allahu subhanahu teala. Thot imam Ibnu Kethiri rahimahu Allahu teala, thot Allahu gjele gjelaluhu në këtë ajet, ajeti 28, i ndalon robërit e ti besimtar që mos t'i mitësojnë ata që s'kan besuar dhe mos t'i marrin për miqë duke ju dhuruar atyre dashuri veç besimtarëve. Pra veç besimtarëve besimtari ju jep dashuri. Pastaj i ka kërcënuar ata që ka e bajnë këta dhe ka thanë kushdo që e bajnë këta s'ka me Allahin kur gjë hiq. Thot imam Ibnu Kethiri, kushdo që e shkel këta që Allahu e kërkon që mos të bëhet, Allahu është i larguar prej ti. Pra kush i don prej besimtarëve pa besimtarët, me Allahin s'ka punë. Me Allahin s'ka punë. Kjo është rrezikshme, se rrezikohet imani i besimtarit. Thot imam Ibnu Kethiri, sikur që thot Allahu xhelel xhelalu në ajet tjetër, ja ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulkuna i lejhim bil me wedde. Thetë Allahu të barek e vëtjara, o ju të cëtë keni besuar, armikun tim dhe armikun e juve mos e mirëni për mik duke i dhuruar ati dashuri. Deri sa thetë Allahu të barek e vëtjara, e kushdo që e ban këta e ka humbur rrugën e drejt. Vazhën Allahu subhane vëtjara dhe thot në ajet tjetër, ja ejuhel ledhine amenu la të të khidhul kafirin e eulia e mindunil mu'minin e të ridune e në të gjallu lillahi alaikum sultanën mubina. Thetë Allahu të barek e vëtjala, oj të sëtë këni besuar, mos i merni pa besimtarët për dosta, për miq. Jashtë pa besimtarëve ju adoni me pas kundër vetit argument të Zotit Gjellë Gjellalu. Pra do t'i mi ba Allahu Gjellë Gjellalu argument, adon me pas kundër dish para Zotit argument qartë. Që ka thonë a.s. njëri u është me aqka e do, njëri u është me aqka e do. Gjithashtu thot Allahu te bareke ve teala, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya min awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Thot Allahu jalla jalaluhu sura al-Maida, o ju të cilët keni besuar, të krishterët dhe yahudit mos i merrni për dosta, për miq, me i dasht fetarisht. Thot Allahu jalla jalaluhu se ata janë miq njëri tjetrit, e kushdo që prej juve i ka miqç ata, ajo pitune. Kjo vëzë nuk ka hajgarë me këtë. E lusë për Allahun që Allah të nëjru një mali. Thot imam Ibnu Kethiri, Allahu Gjellë Gjellalu në këto ajete në tregon se miqësia dhe afërsia është vetëm brenda besimtarve me besimtarët. Sikur që ka thënë Allahu të bare kjo e tjara për besimtarët prej muhajgjirve dhe ensarve.
Thot Allahu te bareke ve teala: "Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Thot Allahu te bareke ve teala, e ata që besojnë do njëri tjetrin. E si i takon njani i cili i beson Allahut, njani thot s'ka Allah, njani beson Allahut, tjetri thot puti është Zot për mua, ki me thonani s'ka problem valla. Unë prap të kam dosh tije, prap unë e du tije. Ki ta shkel enin matë madhë shka e ki, ti prap me e pas dosh, thot i narujt. Thot imam, Ibn Kathiri, thot Allahu Gjellë Gjellalu, nëse nuk e bëni këta qka thot Allahu, bëhet fitne e madhe në tokë. Nëse besimtar nuk i rinë besimtarë njëri tjetrit afër, bëhet fitne e madhe në tokë. Dhe kjo dhe fitnë shifët dunjasët. Se sot fitnëja për nga vjenë dhe zërë. Një, nga mos njohja fejës e Zotit Gjellë Gjellalu. Dë, nga mos zbatimi aso që ka dije për fejës Allahu Gjellua. Dhe tre, nga fitnëja mesin e besimtarve. Ti ishe besimtarë dhe zërë të grindur në mezveti, si kur mu kanë njani musliman, njani shka. Gjuditesh. E urenë ma shumë se shkavi. Dë njëherë dhe zërë, Allahu në rujtë dhe një pastor zemrat. Ti, gjuditesh, sa urejtë ka dikush për një musliman. Vecë spajtohet diçka me ta. Me mujt, vecë s'ka ku drejt. Me mujt, si qafire trajton, Zoti na rujt. Dhe kjo vëzë nuk ka vetëm, kjo është ka shumë mina, këtë botën muslimane. Allahu na përmirëson të gjithëve. A na vëzë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka lut Allahun, lutje ka bërë dhe e ka ditë. Ka thënë: "O Allah, largoje grindjen mbrenda umetit tëm." Para kësaj u ka lut Allahu, ka thënë: "O Allah, mos ma dono umetin." Ka thënë: "E kry." Allahu ka thënë: "E kry me kry." Kur ka thonë pejgamberi sa, o Allah, largoje grindjen dhe coptimin në mesveti. Ka thonë jo. Allahu ka thonë jo. Dhe kjo është ndodhur vetë. Thotë Sheikhul Islam Demie, kjo që ndodh me kader, nuk i bie që mos më luftuë. Ti duhet më luftu besimtarët, vazhdimisht vetë duhet mi babash. Nëse a musliman, ti mundesh ka dush, ti mundesh pas mos më pajtu në 300 mesele me ta. A ka me të musliman? Ti nuk guxon më trajtu ata si kafir. Do t'i narujt. E pasaj qka ndodh dhe zër, shpesh e rëndodh, muslimanin e trajton si qafir, qafirit i këthu, a thot davet i ba i këti. E këti pësit i kanë davet dhe? Ti pësit nuk i kanë davet? A qafirit të kam t'i ba davet? Te e kam dost. Ti e shetë tukesh me njerëzit të cilat ndosht të zbesojnë vare. O pa janë të komuniteteve të papesimtarve, dërsa që ja ka shlu mrolet muslimanit, do me emit me mrola. Qa ki jo, va? Vjen gjami me mrola. Shirë besimtarët shtremë. Kjo vëzër është fitne e madhe. Muslimani vjen gjami mu qëtësu, jo mi ti pa mrola tyje. Aj ka ik pi zahmetit botës për me arë mu qëtësu me Zotin me pa një musliman. E jo aj musliman mi ashtë lu mrolet. Ta va. Andaj vëzër, sa është fitne e madhe? Shka të të Allahu Gjelluala? Illa të falu të kun fitne të në fil ardhë. Nëse bani u qështu, mi dasht, ata shka zdut mi dasht. E si doni ata shka zdut mi dasht, ba fesati ma. Dhe kjo vëzër për fesatit është duke ndo. Andaj, shikoni vëzër. Dhe njëtë ka thonë për nga mberi sa dhe shëllë, me që sa ditë është diskutuar, se për nësëm ka thonë, kur t'ju venë, dikush mi ja u lip juve qikën. Prej besimtarëve të cilët ju jeni razi me besimin e ti, dhe me akhlakin e ti, nëse si a jip një banë fesat. Për shemë u thonë, jo, se si kishë rejnët financiarisht. Po, ma mësani, ajo ka me hangër që të gënat e ditë, ani rejnët pëse i ka. Ajo s'ka me ditë sa vaj kër u ka qelë prej gungave. Pse? Ani, kryesorja para dunjajës e kum qunë shpit pasër. Pa nuk o kështu. Qka tha lejtë sallatë sallam? Plus, ja rizikon besimin. Sa vajzë, dhe se ju ka riziku besimin, pse? Se babo ka pik të martoje të njani që i ka rendet, duke dyshu të furnizimi Allahu Subhanahu wa Teala. E kështu më radhë dhe prej gjërat të sallat, i ka përmenë Allahu të bare kjo wa Teala. A da dhe se thamë, që do të ndalim pak më gjatë me këto, me këto ajete, si do mësë më ajete 28 nga surja Ali Imran. Thot imam Ibn Kathiri në vazhdim. Thot, kush do të që e ban këta, thot Allahu të bareke vë tjara, ajo është i larguar prej Allahot, shka prej Allahot kur gjo. Dhe shka dhe zeshfar ka thon, felej se min Allahi fi shej in, hiq lidhje s'ka që kime Allahin. Një njeri o vëzër cili e do një armik të Zotit, qka lipaj me Zotit? Shka i qona i durta Allah, o Allah, o Allah. A i do armisë të Zotit. Shka kita është me Zotit? Shka të të Allahu që? Felej se min Allah i fishej in. His lidhja i s'ka me Zotit. Allahu në rujtë dhe zërë. Dhe këta duhet të shpjegojmë nga se disa për njërë dhe zërë, i morin këto ajete dhe i keq kuptojnë. I keq kuptojnë edhe nga ana e shkeljes të kësa shka kërkon Allahu, po edhe nga ana e
zbatimit të tepruar të kësajna. Se ka do njëherë shkele duke mëse zbatu, do njëherë shkele duke dash me zbatu për të jasaj shka, e ka kërkuar Allahu Gjelluala. Dhe vini rejë dhe zënë, minë njëherë që ka thënë Allahu Gjelluala, aj qka e bank ta, s'ka me Allah i në kërgjohiq. Pasta që fa ka thënë, illa en të tëku min hum të katen. Ka thënë përveç, përveç, nëse ju, juve ju duhet më urujt prej sherrit të tërë. Këtu ka përjashtuar. E në të ndalimi sot me lejnë Allahu Tebare kjo vëtëra, se në ka premtu ko, pas e të vazhdojna, se qëfar i bje më urujt të ka, që ka qëhu të kje, qëka i bje të kje, vëzë? Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, illa en të të ku minhum të katen, kjo përjashtim bën nga kjo, veç a i cili gjindet në kohë dhe zaman, smunët a i mi u kalzu kitë dynjajës se o besimtar, apo smunët mi u kalzu kitë dynjajës se filanin se do, prej armiqve Zotit Gjellë Gjellalu. Pse? Nga se kanë ndru rrethanori, kanë ndru mjedisi. Kur janë këto mjedisi, do të shojmë me lejnë Allahu Tebareke ve Teala. Thot Imam Ibn Kethiri në komentin e këtij ajeti, thot, përveç nëse ruheni prej tëre me të ruajtur. Thot, kuptimi i kësaj është, përveç nëse njëri prej besimtarve tutët, nëse gjindet në vendet të ndryshme, apo në vakte të ndryshme, dhe frigohet nga sherri i tyre. Pra janë armiqtë e Zotit, kanë sherr. Edhe ki nëse ju thot, unë ju kam armiqtë juve, ato i bën sherr. E thot Allahu, ja ki përjashtohet. Qëfar përjashtohet, do të shohim me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, felehu en yattaqiyahum bi dhahirihi la bi batinihi wa niyyatihi. Thot Imam Ibn Kathiri, këti besimtarit që gjindet në kësi kriza i lejohet që të ruhet prej tyre me të jashtëmën e vet, jo me të brendshmën dhe niyetin e vet. Pra në zemër, zemra gjithmonë jetë e njëjta, por e jashtëmja ndryshon, e jashtëmja ndryshon. Thot, sikur që ka transmetuar Imam Bukhariu nga Ebu Derda, nga Ebu Derda radhiyallahu an, se ai ka thënë kështu. Ka thënë Ebu Derda radhiyallahu an, inna lanakshiru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum. Ka thënë Ebu Derda radhiyallahu an, ne ju buzëqeshim disa njerëzve, por zemrat tona i mallkojnë ata. Kjo është ka për zullumqtarët e mëdhej, për tiranat e mëdhej. Me ta sun fol, çdo të folme, duhesh detirohesh mi u buzëqesh kështu më radh. Ki vendet sa duhesh timi të i kalu ato let e kështu më radh, dhe ti u buzëqesh. Thot Ebu Derda, zemra e mallkonat. Zemra është gjithmonë anash. Zemra është se këtu s'ka dhunë. Kur kush nuk ta dhënon zemrën. Thot Imam Ibn Kathiri në vazhdim. Wa qala al-Thawri qala Ibn Abbas, ka thënë Ibn Abbas radhiyallahu an, ka thënë lejse tuqiyatu bil amal. S'është tuqja me vepra. Tuqja nuk është me vepra. Pra nuk është mu pajtu me to me punët e tëre. Ka thonë, inne me tukje të bilisen, ka thonë, tukje bëhet me gju. Tukje bëhet, pra, mbrojtja, tukje dhe zëro mbrojtje. Takvalok, e kemi morë, kuna takvalok. Tukje takvalok nisoja. Tukje o murujt, pisherrit dikujna. Cilat janë limitet të të shojmë e lejnë Allahu të bare kjo e tjala. Thot Imam Ibn Kathiri, kështu ka transmetuar edhe Aufiju nga Abdullah ibn Abbas, ka thonë, se tukje është me gju. Edhe gjithashtu dhe zër, thot Imam Ibn Kathiri, ky parim që ka ardhë në këtë ajet forcohet me ajetin që ka ardhë në surën Nahl, ajetin 106, do të ndalim edhe me këtë ajet me lejnë Allahu Tebareke ve Teala, ku thot Allahu Gjele Gjelalu, men kefara billahi min ba'di imanihi illa men ukriha wa kalbuhu mutme innum bil imani walakin men sharaha bil kufri sadaran fa alejhim ghadabu min Allahi wa lahum adabun adhimun. Thot Allahu Tebareke ve Teala, kush e mohon Allahun, Allahu na ruajt, pasi që ka pas iman, përveç ati cili e kanë dhunue, e kanë dhunue me diktat, me dhunë e kanë bëhe. Thot Allahu Gjele Gjelalu, ndërko që zemrën e ka të qetë me iman, mirë po kush do që ja hap gjoksin mohimit, me e mohu Zotin Gjele Gjelalu. Thot, ati takon hidhnimi Allahut, idhnot Allahu me ta, dhe aje ka një azab të madhë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të shumë pasajnë vazhdim me komentin edhe këti ajetit në këtë kontekst. Thot Imam Bukhariu, ka thonë Hasan el Basriu, ka thonë e tukjetu ila jo mil kijame. Tukja, mbrojtja, preventiva, me tjashmën,
vlen deri në ditë kiametit. Apo vlen deri në ditën e kiametit që njeriu të ruhet nga sherrri i zullumçar dhe i tiranëve, edhe i atyre të zëtë bojnë zullum në tokën e Zotit te bareke wa taala. Pasa do Ibn Gadhiri vazhdon dhe e shpjegon fjalën Allahu xhelel xhelalu wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, dhe Allahu xhelel xhelaluhu ju alarmon nga vetja e tij, thot Imam Ugadhiri, ju alarmon Zoti nga hidhrimi i tij dhe goditja e tij me azapin e tina për atë i cili i armiqson miqtë e Zotit dhe i miqson armiqtë e tij. Pra ai që sido besimtarët dhe i don pa besimtarët, pas e ka thënë Allahu xhelalu ala wa ila Allahil masir, veçta Allahu kanë më kthit të gjithë. Veçta Allahu. Ta askush tjetër, thot ai ilayhi al-marji'u wal-munqalab fiyujazi kullu amilin bi'amali. Fad Imam Ugadhiri, te Allahu kanë më kthit të gjithë njerëzit dhe secili do ta marr punën që ai ka bërë. Secili veprues do ta marr punën që ai ka bërë. Tani do të shohim diçka më detaj në këtë çështje që ne kam përmend dietarët në komentin e këtij ajeti. Pra, parimisht vëzhgon besimtari e don besimtarin, pa besimtari e don pa besimtarin, dhe këto Allahu xhaja ka bërë këndarje. Për shkak se ne jemi njerëz vëzhgon, dhe jemi çënje sociale. Dhe që thot Imam Ibn Qayyim rahimahullah në librin e tij Ighathatul Lahafan, el insanu madaniyun bit taba. Insani është qytetar nga natyra. Insani është qytetar nga natyra. Pra ka lidhje sociale, ka lidhje shoqërore, ka lidhje marrëdhënie me njerëzit. Dhe kjo marrëdhënie vëzhgon shpeshar e ngarkon që ti me detalet shumë ta me thonë këta e duk, këta e duk. Këtë zbadhë shtu. Qëka du të me bëdhe, zërë? Allahu që ka përjashtu. Illa en të të ku min hum të ka. Përveç nëse, ruheni. Asa shpesh njëri ju ruhet, zërë. Pse? Sëpse jeton. Si do mos që ka thoni më këtiri, nëse njëri ju gjindet në vende, ku ka shërë, ku nuk ka besimtar shumë, apo ku ka pushtet dhe diku tjetër që nuk e kanë muslimanët. E tani vëzër të bëjmë një ndarje. Ruajtja dhe preventiva vëzër është e liçme, por ekziston një komunitet gjatë historisë, njihen për tukje. Ata janë shia, rafidit, Allahu na lupi rafidive dhe rafdit dhe muhimit dhe ata që kanë ato prej gjërave të liga. Tani vëzër, ata janë të njohur për tukje. Ruhën shumë, mshefin shumë, bojnë tukje, e kështu më ratë. Tukje vëzër është fshehja e një diçkaje dhe shfaqja diçkaje tjetër. Por kjo herë është e liçme, herë është e paliçme. Qysh me e dalu vëzër? Dhe shohim që Shejhi Kulusam të imi vëzër, ka një libër të shkuar mbi këtë çështje, është voluminoz dhe është gjatë, por se do t'i shkoqisim vetëm disa prej fjalëve, të cilat janë të, domethënë, të kësaj natyre, si ta dallojmë kur njeri ju lejo dhe zërë, me shfaq diqka edhe me mshej diqka, kur e ka të lejuar. Kjo shumë e rëndësi, vëzër. Me gjithë se jemi në fund të legjatës, është shumë e rëndësi. Thotë Shejhul Islam Ibn Tejmije, rahimahullahu teala, në librin e tij Minhajus Sunne, vëllimi 2, faqe 46. Thotë, wa qawlu Allahi teala, la yattakhidhil mu'minun el kafirin e eulia, ajeti në surën Ali Imran. Thotë, në komend, thotë, innema hua el emru bil ittiqai min el kuffari lel emru bil nifaqi wal kedhib. Thotë, Allahu në këtë ajet ka urdhruar që të ruhemi prej pabesimtarve. S'ka urdhruar që të jemi hipokrita dhe rënacak. Vini re tani mi dallimi dhe zërë. S'ta ka thënë Allah, bëni hipokrita, ju, pështoni, jo. Në ka urdhru mu rujtë. Jë mu bëhe, hipokrita. Sepse Allahu subhanahu wa taala nuk e ka lejuar që njeri ju të thotë fjalën e kufrit runazot, pos nëse ka dhunë. A është e pa mundër me kanë dhuna? Non stop. Atar, qëfar ka leju Allah unë këta jetë? Do të shojë me lejnë Allah të bareke vëtë ala. Në njëtën liber, në Minhajus Sunne, vëllimi 6, faqe 423 dhe më andej, thotë që e Khulistamu të imie, në komentin e këti ajeti, në fjallën Allah u Gjellë Gjellalu, të surës Ali Imran, la jetë të khidil mu'minune, el kafirine, e ulia, mindunin mu'minin. Mos ti marim besimtarët, pa besimtarët, për mirë që është ta besimtarëve. Thotë që i Khulisamu të imie, ka thanë Mujahidi, nëzansi si Abdullah ibn Abbasit, në komendin e këtja jetit, ka thanë, illa en të të ku min hum të katen, pos nëse ruheni. Ka thanë Mujahidi, ka thanë, illa musa naaten, pos nëse ju shtirenin këtë dunja, dhe bje puna mu shtirë, pi për jashtë. Mu shtirë prej për jashtë. Dhe gjënë që ka thotë. O të ka, thotë që i Khulisamu të imie,
dhe tukja nuk bëhet që unë të rrejnë. Do të mundohet citona vëzim, nëse gjdo fjallë që i kësë në nëmi, ta në shumë e rëndësi. Thot, tukja nuk është që unë të gënjej dhe ta thom me gjuën time atë që ka nuk e kam në zemër, sepse kjo është hipokrizi. Sepse më në afika që shtu kanë thamë, në e na muslimara, më janë konë qafira, në e na besimtarë, për që janë në besimtarë. Thot, mirë po, tukje është që unë të bëj atë që ka janë mundësit e mija me e bo. Pro njëri ju, donë me bo për imani që më vepra, por nuk i ka këtë mundësi mi i bo. Atër tukja që ka është, e banë vetëm pjesën e imani që ka mundët, pjesën që s'ka s'mundët, o tukje. Bajon Shejkhul Islam Ibn Taymije thot, sikur që ka ardhë hadith nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Kush e shep prej juve një të keqe, le ta ndroje një me dorën e vet. "Fa in lam yastati' fa bi lisani." Nëse s'mundet me dorë, ka thënë pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, le ta ndroje me gjuhë. Nëse s'mundesh me e kap të keqen me anë, nale me gjuhë, mos e zbat. Kjo është muhim, kjo është refuzim, kjo është gjuna e kështu me radhë. Ka thënë Allahu sallallahu alaihi wasallam, fa illam yastati, e nëse smunët, a pas ka gjendje se smunët po. Ka thënë nëse smunët fe bi qalbi, me zemrën e vet. Me zemrën e vet. Ka thënë Allahu sallallahu alaihi wasallam, wa dhalika ad'aful iman. Kjo është imani më i dobët, apo është iman? Kjo është imani më i dobët. Do të thonë çka thot Sheikhul Islam Ibn Taymija. Thot, besimtari nëse gjendet dhe jeton në mesin e pabesimtarëve, dhe në mesin e njerëzve të shturur, të prisht, nuk e ka për obligim që ti lufton me dorën e vet të këqijat e tyre, ndërkohë është i paaft. Ndërkohë që është i paaft. Mirë po, nëse ka mundësi që ti lufton të këqijat me gjuhën e vet, e bën. Nëse nuk mundet, me zemrën e vet. Çka është vëllazër me zemrën e vet? Spajtohet me zemrën si këto janë vepra të mira, po janë të liga. Po s'ka kudret. Tha Shejhu, dhe do të vijë, do ta edhe në ligjratën e ardhshme do të citojmë nga Shejhu Zotë, nëse kjo vëzë shumë çështje e nevojshme, sepse ne shpesh herë gjendemi para dy ekstremeve. Ekstremja e cila thotë vëzër që shkrinjet besimtari komplet te pabesimtarët. A be thotë, "Pano keç po thotë këtë edhe liroju." Dhe ekstremi tjetër i cili don me lut o rolin e sahabeve, ha? Rolin e sahabeve. A ki nuk mundet me andruhe televizionit venin prej ku e ka vënë papa vet. Kjo problematikë, këto janë dy ekstreme. Ekstrema e cila thot banu shkrinju komplet. Çish po thon këto çështë? Dhe ekstremi tjetër i cili mundohet detalin e mat im. Jo, thot, kjo nuk ka pife. Por hir të Allahut e kështu me radhë, ndërkohë që njeriu s'mundet me lëviz niguri pi venit vet. Andaj dhe kjo ka ardhë transmitim nga Abdullah ibn Mesudit, i përmendim të gjitha me lejnë Allahu te bareke ve teala. Thot Imam Ibn Kathir rahimahullahu teala në vazhdim. Thot, megjithse besimtari nuk ka kudret dhe aftësi që ta lufton të keqen me dorë apo me gjuhë, pos me zemër, por megjithë këta ai nuk rren. Dhe nuk e thot me gjuhën e vet asha se ka zemër. Për shembull, ti nëse je i dobët, Nuk ban me dal me thonë, unë jam qafir, sa për qëtu, unë sa një këtë vijun e, nuk ban kështu, dhe. Shamia nuk ka kur gjahis tash, ti i thu, po pse thave me qështu? O, këtinve ju thash, jo, nuk lejot qështu, nuk lejot mu tal me shenjat e zotit dhe me argument e zotit, pse, në zorën e kesh, tash, në televizor më thirën, qëka dhe ishte ti mi u fola ti? Mu zdi thisht televizor, më shko nevoj me dal në televizor ti, kur ti ati, e shkrin fen Allah dhe prej fes Allah se kurjo hiç. Kurjo hiç. Thotë Sheikh Husam de Mie, kjo nuk i bën me rrejt. Vini rrezë kjo shumë rëndsi, kjo nuk i bën me rrejt. Thot, e as me thon as çka se ka në zemër. Imma an yudhhira dina wa imma an yaktuma. Ky ka di mundsi, besimtari. Ose e kallzon fen e vet haptaz ose e fshe. Po më jo me rrejt. Thotë Sheikh Husam de Mie, wa huwa ma'a hadha la yuwafiqu ma'a dinihim kulli. Thot me gjithë se besimtari mundet mes me pas aftësi, me gjithë ata a nuk pajtohet me fejnë e tyre komplet. Njani më thonë për shemë, o vla, na ku jetojnë atash, na nuk e na në arabi këtu, e as nuk e na në kohën e sahabeve, qka du të me vana? Qka du të me ba? Mu dal la ku rish për fejës komplet. Apo, Allah u jashfar thot në vazhdim, u alen të rda në këllihud, a petë të s'kanë më konë të nashme ti. I thot, si e desh mirë.
Tho ti e desh tash po munësh me ulu mos anë. Po do kush ka nuk angazh me ti. Andaj nuk ban kështu njeriu me shkrin fen e vet. Çka do të më bëj vëzër? Tho Sheikh Islam Udemie. Bal ghayatuhu an yakuna ka mu'min ali fir'aun. Tho maksimumi që mund të bëj besimtari, mund të më kanë si ai besimtari që u kanë pallatin e faraonit. U kanë besimtar që ka bënë Allahu xhelalu ala sunë ghafir. U kanë besimtar u kanë mëna faraonit. Ai s'ka mujt me ta faraonit, un jam me Musën. Por ka besue. Thoti Sheikhu Zamdemije. Ose si gruja faraonit, gruje ka pas faraonit. O kon besimtare. Ai çka menon Luizor faraonit? Sa çun sa ba, o çafir. Si ka thonë çështu? Se më pason çështu, Luizor i kish dal telazhe e madhe. Po ai ka fshe besimin Luizor. E ka fshe besimin. Thot Sheikhu Islamu Taymiyyah rahimahullah, wa huwa lam yakun muwafiqan lahum ala jami'i dinihim. ولا كان يكذب ولا يقول بلسانه ما ليس في قلبه بل كان يكتم ايمانه فضل مجدتا كي بسيمتار ايلي ishte ne brenda faraonit ky nuk rrente nuk gënjente e as nuk thonte me gjuhën e vet atë çka se kishte në zemrën e vet por veçem fshafte imanin e fshafte imanin thot Sheikhu Zamdemie thot dini re ksoj wa kitmanu ad-din shay'un wa idharu ad-din al-batil shay'un akhar fjalës me ari shkruaj me e fshe fejën o diçka tjetër edhe mu kalzu me fejë tjetër o diçka tjetër vinë e shisa dhe zë me e fshe ti besimin o diçka tjetër ka trajtim tjetër, gjykim tjetër edhe me thonë ti këtë tjetër, tjetër feja o kjo këtë tjetër shka nuk të thonë Allahu ja si tu tësh tu jam krishter hasha vë kella Allahu në rrujt edhe pse kjo vjen në rasët veçantë dhe shumë në sunë nahëll në rast dhune edhe kjo mundet mu përdor vetëm në rast dhune por në rast jetë veç tuk ja mundet mu përdor thot që i khullu islamu të imi rahimahullahu teala thot këtë shfaqje të fejes tjetër Allahu nuk e ka lijuar kur kur nuk e ka lijuar Allahu gjeni gjelalu illa li men u krihe përveç rastit kur ka dhune njëri ju në rast dhune thot bihajthu ubiha lehu nutku bi kelimet il kufr thot vetëm në rastin kur është i dhunuar e pasta du të shohë me qka dhuna e me qka realizohë dhuna ose ka detalët shumëta thot e atëher Allahu ja ka leju me e shprej fjallën e kufrit nga se du të shohëm Ammar ibn Jasirit ja kanë bodhe Ammar ibn Jasirit radiallahu an e ka rejt qatë shumë e bu gjehli deri sa e ka shti me thanë me e shahë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe ka orë trasmetim që ka trasmetim Imam Hakimin e Mustedrekin e tina se i ka than lavdromi pak putat e mi edhe i ka lavdruar edhe ka shku të kajtë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i ka than ja Rasulullah u shkatrova ka than shkala puna ka than kështu kështu i ka than pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në zemër qëshije ka than zemër e kam plot me iman shiko që i ka than pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nëse të ven puna prap qështu ti prap qështu thuju Allahu gjallëz e i ka parasysh dhe rëthanat e njerëzve Ama jo rëthanat dhe ta përcaktuna me lejnë Allahu të bare kjo e teala Thot që e khulli samut e mije Wallahu teala Qad farra ka bejnë el munafiki Wal mukrahi Allahu ka daluar në Kur'an Mes munafikit dhe ati cili është i dhunuar Disa njerëz vëzër dhuna zot Ne e mërë dhunës banë hipokrita Nuk shkonë Allah dhunumja na Dhe banë hipokrit Kit, kur gjos ka dhën drejtaj Thot që e khulli samut e mije vazhdim Thot dhe rafidit Këtu është tani njëja e problematikës Se këta njëjën për këtë mesele Ndërsa rafidit Halli tyre është nga loj i hallit munafikave Nëse rafidit thojnë Vajzdimisht në bëjnë atë tukje Tukje, tukje, tukje Allah në rrujnë Thot E jo prej hallit të ati i cili është i dhunuar me dhun, me hekër Që ta shprej fjallën e kufrit Dërko që zemën e ka të plot me iman Thot, sepse i krahi, shiko të fatë shprejë, kjo shprejë është, do mënë, nga njëri i cili e ka studiu dhe zërë edhe psikologjinë e njëzëve të gjitha, ka thonë sepse i krahi, së mundët mi kapë këtë bitë ademit. Së mundët një njëri dhe zërë i ka dhunu këtë bitë ademit. Këtë i ka shtim dhunë. Jo, pa tërë, s'kish pasë qafira hiqë. Allahu Gjellivala ka të regu se faraoni akon nja. Këtë popli edhe ushtria, vetë në qafira për dhe shbive të Israelit që kam besu. Tash, nëse ata, kish mi thanë, Po, da në zori janë kanë, e kipi dhe së dhëtë, paj, punë e ka, vlo. Punë e ka me erre muslimani. Piku e muraj atë punë me erre muslimani, vlo. Piku e muraj punë e me trathu muslimani.
Pikur e muraj pun me dërzu muslimanin dhruna zot. Andaj që ka tha Shejhi Husam dhe mije, s'munët një njeri mi shtin dhunë kitë njerëzit. Me thonë, sot 8 miliard njerëzi janë dhunë valla. S'ka mund si kështë, mu dhunë 1, 2, 3, 4. Ma dhjetë të përmengë dhe se Shejhi Husam dhe mije dhot, na kemi një histori raste se qafirat e kanë burgos një musliman dhe nuk e kanë dhunu, që kanë thonë, banu shka. Nuk kanë dhunu, kanë rrë qëtu. Apo, thot Shejhi Husam dhe mije për është dim. Thot, bilen muslimani mund të ndodhë që të jetë i burgosur apo i izoluar në qeli në vendet e pabesimtarve dhe mundet mu kanë vet e ata mu kanë këtë pabesimtar. Pra mundet muslimane me qëllu në burg, në qeli mundet mu kanë veç vet me një vend këtë pabesimtar janë. Tho që e khullisë samë dhe mija wala e hadeje ju krihu wala kelimet il kufr, kur kush nuk i thot banu shka andodh, ndodh. Tho që e khullisë samë dhe mija rahimahullah wala ja kuluha wala ja kulu bilisani hima lejse fi kalbi. A i zhut me thonë, me thonë këtë valla me ashtam thojnë ma vonë, së të kanë thonë Allah, nuk kanë thonë ato. Thot, nuk du të me thonë ai me gjunë e vetë ashtë ka se kanë zemër. Thot, e ndodhë që ai, kjo është shumë rëndësi, e ndodhë që ai të ketë nevoj që cilët but me njerëzit prej pabesimtarve që ata ta mendojnë së është njëni pri grumblit vetë. Në Minhajju Sunne, nëse që kemi filozofa plot, 6.423. Tho që e khullësa më të imje, ndodhë që muslimani me pas nevoj, musilë but me pabesimtarët, që të mendojnë ata, jo që kjo është, po ata milan në menu, së kjo nga grumblit këtë njerëzë normal, si kur ata. Thot, wa huwa ma'aha dha la yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbi, me gjithë ata kisë thot me gjunë. Do ta shpjegoj në çështje bie Ibn Timia, çështje bie kë, ki prap nuk thot me gjunë, jam shka, jam zoti na rujt. Thot Sheikh Husam dhe mia, por e fshe imanin në zemër. Thot ka dallim, farqun bain al kadhibi wa bain al kitman. Ka dallim me rrejt, ka dallim me mshef. Thot me mshef, ata qka e kinë shpirtin tanë, e përdorë muslimani në vendet ku Allahu ja ka lejue, mos tash pas fejen, si besimtari në familje faraonit. Pra, qka është fshehja dhe zër, nuk kalzonë si ti je për shemë prej besimtare ndaj Muhammedi s.a.s. apo për ekstumerat në rasës shumë të veçanta. Thot, sa i përket ati i cili e shprej fjallën e kufrit, fela ja adhuruhu illa idha ukri, ki nuk ka justifikim të zoti pas nëse ka dhun, pas nëse ka dhun. Wal munafiqul kadhabu la yu'dharu bihal, thot porse hipokriti edhe rënacaki në asnjë gjendje nuk arsyetohen. Hipokriti dhe rënacaki në asnjë gjendje nuk arsyetohen. Mirë po, në të folurit tërthorazi ka rrugdalje prej rrenës. Dhe kjo është edhe transmetohet si hadith, se ka thonë a.s. s'ka nevoj me rrejt kur mund është me folë tërthorazi. As nuk e thua shka aje lip, pa as nuk ja jep rrejnën. Thot që e khullisamet e mje në vazhdim, pas kësajna besimtari i cili e mshef imanin e vet, ndërko që aje jeton në mesin e pabesimtarve të cilet nuk e din qëfar feje ka, me gjithë këta aje është musliman, besimtar. Thot, ata mund të adojnë dhe mund të nderojnë. Osh një njeri ngrumën këtë pa besimtar, këtë janë besimtar, e mshe imanin. Ndo, thot Shejhi Husam dhe mije, ato me edash këtë njeri së se din që janë musliman dhe nderojnë, japin tituj e kështu mëra. Thot Shejhi Husam Ibn Taymije, sepse imanin aje ka në zemër, e ky iman në zemër, shikom me çka e ka marr këtë dashninë aty në, thot e ky iman në zemër e ka nxit që vepron me besnikëri. Kur e shohin që o besnik, nuk tradhton. Ky iman në zemër e shtim u kanë njëri amanetit, nuk vedh. Apo pastaj ka thënë, "Wa nusah", dhe i këshillon njerëz për të mirë. I këshillon, mos kjo është e keqe, më kjo është e mirë kështu me radhë, në tre këtij kështu me radhë. Thot, wa iradatil khayri bihim, dhe wa adon khayrin atyre. Thot, wa in lam yakun muwafiqan lahum ala dinihim, me gjitha ta thot, ai nuk pajtohet me fenë tyre. Pra thot, zban me rrejt, du të më kanë i amanetit, zban me vjedh, e kështu me radhë,
kur e shohin njerëzit thotë, po kë kanë besnik? Ala nuk e din se është në fen, në fen e tyre. Thotë Sheikhu Islam Ibn Taymije, kështu ishte Jusufi alayhi salatu wassalam, i cili me qafirat e Egjiptit punonte në këtë formë. Jo sikur që thonë disa njerëzve se Jusufi alayhi salam ka xhikuar me ligjet jashtë ligjit të Allahut. Jo. Jusufi alayhi salatu wassalam i ka trajtuar njerëz me besnikëri, me drejtësi, me mizanin që ata e kanë ditë për të drejtë, maksimumi që ka mujtë me fejnë Allahu subhanehu wa teala. Thot, sikur që ka qenë edhe besimtar në familën e faraonit, thot, me gjitha ta, thot, kur i ka arë mundësia, e ka madhru Musën alayhi salatu wassalam. Andaj kur e ka një palat faraonin të thonë, ka me vra Musën, së nga bo sabër. Që ka thonë? Ka thonë, që shkarë në surën Ghafir, e te këtulu në rëgjulen, e jekule Rabbi Allah, a pevrani një njeri, vetë pëse thëtë Allah, o ne kam zëtë, a ka ma këtë që ka zëtë, o vetë pëse pevrani, vetë pëse ka thënë Allah, o ne kam zëtë, e ky që i kam shej imani, ka thënë faraonit, pëse pevrani, ki nuk ka thënë më se vraj, së në pengamber, se realisht që shumë të me thënë, shlejot me vraj pengamberi, po ki që ka thënë, e te këtulu në rëgjulen, pëse pevrani njeri pa faj, ki ka dash me ka dhush tash që mdhimët ki, po së në ka thonë jam apë nga merë, a lejo të dhe që shtu me folë, ti më konë me një venë për shemull, ti së në shprej maksimumin shka e do në njëri shka dhu, po mobese patrici jo kjo, ku që ka bo? Kini po disa një vëzër, po të ja dush me thonë këtë komplet, po s'ka mujt me thonë komplet, s'ka mujt me thonë komplet, thot që i khulisam u dhe mija, e vini rejta një vëzër, thot ndërsa Rafidiju, nuk ko qështu, sepse Rafidiju, eruna zot më konë për Rafidive, thot Rafidiju, shijat, nuk kanë raport me ndonjë prej njerëzve, vetëm se e përdorin hipokrizien. Në zemrën e vetë ka një fe, jashtë e ka një fe tjetër. Ha. Ka thonë, kjo fe dhe kjo tukje që ka e ka Rafidiju, e shti kitë njerëzit me rrejt. Rafidija e ka halal kitë me rrejt. Dhe runa zotë dhe dovi ju ka një rafidizmi. A, thotë në e rrejt kejtë. Se për mu që janë kur gjatët. Besimtarët nuk rrenë, dhe dhe që i kësëm të mje, Allah i rrënë cakin nuk e arzeton. Nuk mund është me thonë, kia, rrenë e se kisa kërkushi. Jo, përdor tërthorazi, përdor forma ndryshme, jo me rrejtë. Thot që i kësëm të mje, e rafidit e përdorin e trathien, i mashtrojnë njerëzit, u adojnë atyre shërrin, dhe nuk ndalën duke menduar për të keqen e njerëzve, dhe nuk lajnë sherë që mundën mi ja obon njerëzëve që ja obon. E pse nuk ja obon për mini herë, së s'ka mundësi? Thot që e khërë samë të i mije. Thot, wa hua me mkutën indë me nla jarifu. Thot, dhe aj, thot, është ju rejtur, ta e qka nuk e njëf. Wa in lem jarif enë hu rafidhion të dharu ala vëgjhi simën nifaki o fi lahni l'kaul. Thot, aj cilë nuk e njëf që është rafidi, në ftyrën e ti shfaqen shenjat e hipokrizijës edhe të folurit në në fjalë dhe shenjat në fjalë, thot, për këtë të e gjenë, ju nafi kudu afa en nas, o me la haqet e bihi i lej. Thot, të e gjenë shien, rafidion, kur të gjenë e dikant që në shumë i dëpt, shtiret me një fak. Dhe këvëzë ju ka i shumë prej smuja, Allah në arrojt e disa prej muslimaneve. Si ta shofet dëpt, se zë për njeri. Habe, thot, habe, lërë largoje që anajna se sa kur kushki. Nuk vangë kështë, anë i pësoj i dëptaj. Ki hak të Allahu gjelë gjelalu. Tho që i khusan të mje, rafidit, kur e gjenë dikant të dopt, a, ose s'kan nevoj për këta, e trajtojnë si pavler. A, sa kur kushki. Thot, lima fi kalbihi minë në nifak i ledhi ju të ifu kalbe. Thot, dhe kitë kjo ndodhë, prej mashtrimi dhe kitë të veprat e liga, sepse në zemre ti ka hipokrizi, e hipokrizia e dopson imanin. Kjo dhe zërë është njërë nga trajtimit, se ka përmej Shekhe Khusam dhe mje, se kur e janë dalimet mes mbrojtës preventiv prej pabesimtarë dhe shërët dhe zëmë qarëve, dhe asaj e cila quët shkrirje totale. Do të shohim me lejnë Allahu te bareke ve teala, në vazhdim nga fjalët e Shekhe Khusam dhe mjes, sidomos në shpjegimin e fjalës Allahu te bareke ve teala në surën En-Nahl, ajeti 106. E zgjatëm për shkak të rëndësisë së temës, elus be Allahu te bareke ve teala, që Allahu xhelle xhelalu të na imbuz zemrat tona me iman, elus be Allahu te bareke ve teala, që Allahu na ruaj nga sherrri i zullumçarëve, nga sherrri i tiranëve, na ban Allahu xhelle xhelalu besimtar të devotshëm, na mëson Allahu te bareke ve teala, që të veprojmë vepra të mira, sidomos në këtë ditë të mëdhoja, atyre që shitë të cilët kanë shkuar dhe kanë marrë rrugë për haxh, Allahu t'u aleçon.
neve që kena mbetë këto Allahut në mësën me bave prat mira, në madhrojnë Allahut në gjelë gjelalu, e kulu qauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu, innahu hul ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.